Ishte një familje shumë shumë e mirë. Një familje që kishte me tëra kushte, me tëra njerë, gjera që ka njeriu. Me tëra ishte... Ne që e njojmë, unë që e njojmë, më dhamë shpirë ti, sidomos në prindërve. U prishin folej e madhe për mua, edhe për gjithë popullën e Patosit.